Tik tok. Përshëndetje njerëz, unë jam Albiona dhe kjo është intervista jonë 60 sekonda për privé. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Keni. Kjo nuk është intervist 60 sekonda, po 120 sekonda dhe do jemi bashkë me ju. Cili kishte fajet për ato kriza që u përfolën TikTok? Unë. Se uftofte si u ribashkut se nuk e marëm vesh. Fillimi është pak i vështirë si gjithmonë. Ne po mundohemi t'ja dalim dhe t'ecim përpara. Në Prishtinë po rrin nga qefja apo se s'po t'le Albiona tjetër opsion? S'po m'le vallaj, po m'drejt. Po që nga qefi që të bashketojmë Albionën dhe qëndrojmë me të, kam zgjedhur që të jetojmë në Prishtinë. Ka dosht me muren. Gjëja që shkakton më shumë të debat mes ju të dyve? Jemi se cili kokë më vete. Kjo është ajo që na sjell pak debate. Kur ka qarë Albiona për të fundën herë dhe pse? Për familjen e saj, edhe tash të jashtë, për shkak se nuk është se i ka marrëdhënie dhe aq mirë, po mundohet gjej gjuhën e përbashkët. Sa ishte të dashura të kenit i një? Një valla, po s'po dua as më njoft, s'po më intereson. Me cilën nga eksa tu do të mund të ishte shoqja Albiona? Vallaj mas njonën. Jo me eksa, po asme nëj shoqje pune, besoj që nuk do donë të ishte shoqë. Një dasëm, kur vjen nga ju? Shpesojmë së shpejti. Së shpejti vjen vera ashme, a ma ofër Albionë. Se këna caktu hala nuk e di. Gabimi më i madhi Albionës gjatë izolimit si pas te e kenë. Ti kishte kështuar dhe pak rëndësi shijimit, do kishte kaluar akoma dhe më mirë. Gabimi më i madh i keni gjatë izolimit. Që i ka ngut herët kur dashëm në ashtim u rrobnive dëve. Kur ja ke kontrollu keni të fundin herë telefonin? Telefonin gjithë. Çka i ke mbajtë të fshet keni? Kujo. Ushqimi më i mirë dhe më i keq që bën Albiona. Për të lloj gjëje që bën Albiona me durtë veta, mund pëlqen as duket e keqe. Nëse familja thot ndaju nga Albiona, ja kishe bën. Familja ime janë shumë rregull me Albionën. Jemi takuar, e pëlqejn shumë si vajzë dhe shpresojnë më të mirën për ne të dy. Familja jote apo zbutet në raport me lidhjen edhe këtë famën Albion? Me familjen tëm nuk është që kam kontakt për momentin, po inshallah në të ardhmen rregullohen gjonat. Këngëtarja më seksi shqiptare. Më thon drejtën unë këtë përmendimin tim me Linda. Cila është behanja keni që se ka rregulluar ajo? Është nervozohet shumë shpejt. Fëmija e parë kurdo që vjen, cili kam jalon emrin? Unë, patjetër, e kam fiksim. Çifti më i mirë nga të famshmi shqiptar. Mu pëlqejn Rita dhe Fidoni. Nga 9-10, sa romantike është Albiona? 9. Nga 9-10, çfarë notën e shtrati jep kenit? Ja, mos më ngos me kësi pyetje. Tjetër pyetje të lutna. Që ke fundi? Ja, shkumna.